Përshëndetje, shikuese mi, ju përshëndes të gjithëve shikuesve të mi dhe ju uroj të mira. Sot e vendosa me shijeni turshime, domate të verdha, I kena marak shumë I dojna, turshi për dimër, që pa këto nuk këto të hajmë kur gjë. Pa turshijet I kena marak, për bërësit janë këtu. Një hudër e kom botima, kom qiru, shqeqer, ufull 9%, kryp shqeqeri kemi të gjitha për bërësit, që na duon janë. Do t'i pres me dilima, t'i bëj gati, ja qesë në fund, do hudra, edhe tjetër kur gjos do t'i qesë. Ja hekim bishtat. Ti bëj qështu dilima. Kemi qështu që. Hajde bismillah. Ta shtim turshien, mes turshia me domate të verdha. Jon të shijshme shumm. Turshire kemi gati, I tegëll e musha. Në të qësë pak hudra. Edhe dobi lo për qëta. Hudra e paromën shumë të mirë. Dhe I lëm derisa t'ja pregaditi ujë. 2 tegla, 3 kg, 1,5 Kjo pak hudra. Hudra ja japin aromën e shijshme. Ti presim. Dilima të vogël. Hazër të pregaditëm. Që 3 dit I kam lanë për më ardhë, për më pjek. Hajde bismillah. Qesim pak hudër. Këtë imja. Këto I lojmë qëtu, këto kalet, edhe një tegë këto vogël. Angun, tu I kemi 1,5 kg edhe 2,5, 3 kg, 4 kg. Domate të verdha për dimën e cilët që banë shumë të mirë, shumë të shijshëm. Ja bojmë hargjën gati shte. E kemi tenxherën këto. Qesim 1,5 litër ujë të blemë, të katë shumë. Edhe I bëjna. Një filxan. E pak tepër kryp. Një filxan nuk e di sa I ka.
Edhe një sheqerja qesim. Ufull 9%. E kompru bile prej Gjelanit, prej Kosovës. Qesim 2 filxana ufull. Ta vëdojmë ujën, në qesim. Këto tomate në kanamet, për ashtë një tebe në në bëllështim. Ndojna me viluket. Në ti qesim një paqet konservan për 5 kg. Pja qesim një nuk i bon zarar. Edhe qysë vino brani. Ja qesim. Se nuk ka. Edhe i vlojna këto. Në të vlohen. Këto i vlojmi në. Ujën e lumë, është i vlumë, në të ftofët pak. Qesim ujën. Taman. Edhe i mbushim kapanozjen. Ka shumë ujë. Plot është. Qesim këtu ujë. Pra me ku pregatit, dhe qesim do kukra, biber të zi, e kanë marrë një ngjyrë të mirë shumë, domatet. Pak kukra. Edhe këto i marrë në vend të freskut. Shyrja kanë langën të mirë. Taman, apet i qelim, i këshyrim. Hermetikisht, këto janë me qelcë. Këmarin frim hiq. Kemi mbush me ujë të blumë, të blemë, të gatshëm. Dhe tërshia nga bohet e gati. Mbas 6 jave është gati, këto i qes në vend të freskët. Në taras këto i majmë nga bofshin mirë. Juve përshëndetje të gjithë, ju faleminderit të gjithë. Ditën e mirë, se pak këtë tërshina dimni se prismi. Këto shkon kur t'jen koha e nxehtë, kur t'gatuj pite, me jemek, me krejta shkojnë. Tërshia është e mirë e preferuar. Shumë e mirë. Ditën e mirë dhe ju përshëndes të gjithëve.